Jam një mësues praktikant, më paguhen sigurimet shoqërore, por paralelisht me praktikën në shkollë, unë kam edhe një punë në call center. Call centeri është mbyllur, por nuk mund ta përfitoj pagën e luftës, sepse po figuroj sikur I punësuar për shkak të praktikës që bëj në shkollë. Ju lutem, kaloni pran zyreve arsimore, të merrni një vërtetim që sigurimet shoqërore të cilat po ju paguhen nuk janë sigurime shoqërore të një punësuari, po për stazhin që po I kryeni në shkolla dhe kjo me këtë lloj vërtetimi ju mund të përfitoni edhe pagën e luftës në vendin ku jeni të punësuar në sektorin privat. Nëse infermierët dhe mjekët po marrin bonuse, pse nuk marrim ne bonuse kur edhe ne kemi punuar gjatë gjithë kohës së pandemisë? Infermierët dhe mjekët janë në linjën e parë në front. Ata janë të rrezikuar, shëndeti tyre është I rrezikuar sepse po punojnë me vatrat e infeksioneve. Ne të tjerët kemi punuar gjatë gjithë kësaj kohe, po kemi qenë të sigurt për shtëpitë tona. Pra nuk është rreziku I njëjtë që të konsiderojmë edhe intensitetin e punës ta kemi patur të njëjtë. Gjithashtu duhet marrim parasysh se kemi një numër të madh të qytetarëve që kanë humbur vendet e punës në sektorin privat, po shpresoj vetëm përkohësisht, po sidoqoftë ata kanë marrë një pagë të luftës në mënyrë që të kenë mundësi të mbyllin shpenzimet e tyre gjatë kësaj kohe. Kështu që duhet të tregohemi solidar, mësuesit nuk I kanë humbur pagat e tyre, janë paguar në pagë të plot, dhe duhet të tregohemi solidar me të tjerët dhe për fat të keq në këtë fazë nuk mund të paramendojmë një bonus shtesë për mësues përkundër punës së mirë dhe angazhimit të madh që kanë treguar gjatë gjithë kësaj kohe. Kur do të zhvillohen provimet e kualifikimit, edhe provimet për kualifikimin e mësuesve, edhe provimet për portalin mësues për Shqipërinë, do të zhvillohen në momentin e parë që kemi një okay nga task force-a për koronavirusin se mund të mblidhemi në përsallat si ato që janë të qendra shërbime arsimore ku kryhen këto provime. Nuk e kemi një vendim të tillë ende, po presim deri me 19 maj që të shohim nëse kjo hapja e cila ka ndodhur këto dy javë ka një efekt negativ në përhapjen e koronavirusit dhe nëse jo, atëherë do shohim të marrim leje për të hapur edhe qendrat e provimeve dhe të vijojmë me provimet në vazhdimsi. Unë mendoj që këto provime nuk mund të zhvillohen para qershorit, por kjo është data e parë mundshme, por është e mundshme që të bëhen edhe në korrik pasi që të mbyllim gjithë detyrimet që kemi me maturën shtetërore. Sidoqë të jetë, si gjithmonë ju njoftojmë në kohë që të keni mundësi edhe të përgatiteni për gjitha këto provime dhe të jeni në kohë me gjitha detyrimet që mund të keni në këtë periudhë.